Објавувањето на резултатите од последниот конкурс во клиничката болница во Тетово за прием на медицински персонал повторно предизвика незадоволство и револт кај вработените со договори. Тие денеска излегува на протест пред болницата упатувајќи обвинувања кон директорот, министерот и градоначалникот на Тетово, кои 2 дена пред изборите им ветиле дека сите што досега работеле таму ќе бидат примени на работа. Nënt vite jemi përballë me sfida, do me thonë me Covidin, me shumë sfida. Mbas 9 vjetëve, do me thonë punë, pa sigurim pensionar, pa sigurim shëndetësor, mbas 9 vjetëve zaventsohem me personel, do me thonë që kam punu si motra, nuk e di, si njofëm, faktikisht si njofëm. Premtimi i fundit pi ministrit, prej ministrit, prej drejtorit, prej kryetarit komunës, erdh ministri na premtoi, do me thonë, se ne krejt që kemi punu, do me thonë, gjatë kësaj kohës, do morim vendime. Kjo nuk u bo. Thonë, vetëm rrugëve. Ние кои денеска стоиме овде, барајќи ја правдата и нашите ветини места, ќе одиме до крај, па дури и по цена да се растури овој конкурс. Edhe pse patëm premtime nga 3 figura të rëndësishme, asnjëri nuk arriti të realizoj premtimin e dhënë, sepse vendet tona i zëvendësuat me antarët partijak. Sot, pas gjithë kësaj kohe, jemi jashtë, jo vetëm jashtë vendit të punës, jashtë sistemit, jashtë kujdesit. Një numër që nuk ekziston në listën e tyre, mundi ynë i haruar, përpjekjet tona të pavëna re, dinjiteti ynë i nëpërkombur. Por këtë do të ikim, nuk do të ikim se duam perëndimin më shumë se vendin ton. Do të ikim sepse atje të paktën vlerësohet kontributi ynë. Директорот на клиничката болница во Тетово, Ерзан Елези, инсистира дека над 80% од примените се лица кои претходно работеле со договор на дело. Останатиот дел според него се профили кои не одговарале или не можеле да влезат на конкурсот. Mbas asaj, atë që e kam thënë prej fillim kur marr drejtori i Spitalit Klinik të Tetovës, që mbas kam mbajtur edhe një mbledhje me ata të cilët kanë qenë me kontratë në vepër, mbas profilit, mbas analizave u kam treguar, edhe u kam thënë që të gjithë nuk mund të përfshihen shkaku profilive që është marrë konkursi prej vitit paraprak. Kështu që edhe në atë moment që kam marrë unë të mbën kërkesë deri në Ministrinë e Shëndetësisë dhe në Ministrinë e Administratës për konkurs tjetër në vitin 2026, në të cilin e kam marrë pozitiv. Është numri 133, dhe shkrim në procedurat ligjore, ashtu kërkesat që duhet t'i bëjnë me hapjen e parë të konkursit. Me hapjen e parë të konkursit, më thonë që vitin 2026 dhe marrim, une vetëm mund të garantoj se kjo pjesa tjetër që ka ngel do i marrim. Според директорот, оние што не се примени врз основа на конкурсот имаат право на жалба. На овој конкурс биле примени 119 вработени со решенија, додека со договори на дело претходно работеле 145 лица.